e lodh partnerin, e lodh partnerin me ankesa, e lodh partnerin me fjalë, e lodh partnerin me gjykime, e lodh partnerin me... Kush më shumë? Edhe... Tha më ata po me shkojtë. Tash varet, nuk menoj që ka këtu nëjë diferencë, se cili e bënë në mënyrën e vetë. Për shumë, një femër mund do të fletë 20 fjali edhe nuk të lodhë sa një moshkullë i cili thot një fjalë shumë të ranë. Nuk është me rëndësi nëjëherë qka thu, po nëjëherë me rëndësi si e thu. Nëjëherë nuk është me rëndësi si e thu, po është me rëndësi qka thu. Duan të nuk ka një mes të artë në këtë sen. E thjeshtë e lodhin partnerin. Nuk duhet me lodhë partnerin. Ne si qenje jemi në gjendje të adurojmë vetëm lodhjen natyrë që ki instikt, për shemë, prindi për fëmijë. Prindi kur nuk lodhë për fëmijë. Edhe kush e di që ka mi ndodhe, maj menu të mamim, si gjë, duan, gjithmonë e është në gjendje mu balafaqu ma të qytatë. Po njerëzit tjerë si ki mami e babi, e ke, do më thonë, edhe është duhet me kursy, ndojherë partnerin për gjonave të te për ta. Kjo është, janë ato finesat e vogla që e menagjojnë jetën në qiftë. Kur flasim për jetën moderne, ashtu si që cekët, gjithmonë e kemi dëgju këtë shprehen, dashuritë më hershme në korat më të vjetra nuk përsëriten më. Pse? Dashuritë sot më janë interes apo janë dashuri reale? Ja, dëgjoj tash, se cili brez flet për brezin e kaluam, a për para ka qenë ashtu. Domethënë edhe kjo është një film interesant, Midnight in Paris, me Nathan Paris, nëse e ke pa me Owen Wilson. Ai ka dëshirë të jetoj në kohën e idhujve të vetë edhe me diçka magjike shko në kohën e idhujve të vetë. Kër i takon idhujt e vetë, ata këshin pas dëshirë me jetu në kohën 100 vjetë për parë. Njeriu në vetë vetën e vetë nuk ka ndryshu shumë, pavarësisht zhvillimit teknologjik. Në të kaluarën në dashurit janë dukë më të mëdhaja, për arsye se njerëzit janë shprej me sentenca më të komplikuara. Kër ka dash me shprej dashurina, ja ka njësë për shemë. Zaj unë dhe ty, kështë a thonë, ku jetën ty në Prishtinë? Pa. Ku jetën? Brekdilë. Okej, brekdilë, ta është të përshka. Unë ja kësha njësë, pej veternikut, kisha dalë, në mshirë, pej e mshirë, gjamit lapit, e se, dhe, sa kësha mritë e bregu i dilë. Me sentensat mëdhajt, bukra, e përshkrime, gjona, edhe ajo duket shumë glamuroze. Sot ka ndryshu koha, sot ka ndryshu mënyra, sot një emoji, një mesajji shkurt, njerëzit i shprejnë djenjat, ja që një kongë caktuar, ja që një diska, një... Ka ndryshu mënyra e... Kjo nuk do të thot që njerëzit ndjenjë më pak. Ajo qëfar ka ndohë, dhe kjo është vërtet për keqardhje, është që njerëzit sot për kundër zhvillimit madhë, gurojnë të shprejnë. Gurojnë bandje ma te përse ata në të shkuarë. Edhe ngurojnë shprejhen, nëse prinderit tonë për shumë ka qenë gjendje të shprejhen me për 10 situatave, në 5 situatat të shprejhen. 5 i kanë kalu, si e ka qenë siklet. Brezit tash 2 i thot, 8 i kalon e ishte. Pse? Sepse presioni për të gjyku është më i madhë. Për parët, edhe nëse ki gabu në i gjyre, kanë marrë vesh një 4-5 vetë edhe u i ka e punë. Sot shkakuj rreteve sociale ty, punën tonë dhe mërë vesh gjysma globit, për shumë nëse je njeri që puna jote ju interesant të tjere.